Shëndetje. Jemi këtu së bashku me kolegët e Shërbimit Diplomatik të Sigurisë të Shtetet e Bashkuara, pranë ambasadës këtu në Tiranë, për të bërë këtë komunikim për shtyp. Policia e Shtetit, për një viti, një strukturë e posaçme speciale e Policisë së Shtetit në bashkëpunim dhe koordinim të plotë me Shërbimin Diplomatik të Sigurisë në ambasadën e Shtetet e Bashkuara këtu në Tiranë, ka zhvilluar dhe kryer një hetim të përbashkët për goditjen e një grupi kriminal lidhur me kontrabandimin e qenieve njerëzore, falsifikimin e dokumentave të udhëtimit dhe shkeljen e ligjit për emigracionin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, procedim ky i regjistruar në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në Tiranë. Si rezultat i këtyre veprimeve hetimore dhe provave të grumbulluara, u finalizua me sukses operacioni i koduar Crystal Eagle. Në kuadër të këtij operacioni të zhvilluar në të gjithë vendin, u bë ekzekutimi i masave të sigurisë të lëshuara nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për 24 shtetas, nga të cilët 15 me masë sigurie e arrest me burg, 7 me masë sigurie arrest shtëpie dhe 2 me masë shtrëngimi detyrim paraqitje në policinë gjyqësore dhe konkretisht. Bukurie Ahmetaj, 57 vjeç, banuese në Tiranë. Elvis Ahmetaj, 25 vjeç, banues në Tiranë. Shkëlzen Avdyli, 45 vjeç, banues në Tiranë. Klajdi Lika, 24 vjeç, banues në Tiranë. Eduard Haxhiu, 52 vjeç, banues në Tiranë. Altin Memaj, 27 vjeç, banues në Tiranë. Blerim Çoku, 40 vjeç, banues në Kukës. Admir Spahiu, 44 vjeç, banues në Kukës. Azem Tanushi, 37 vjeç, banues në Tiranë. Xhelil Dauti, 60 vjeç, banues në Tiranë. Mark Gjinaj, 56 vjeç, banues në Laç. Eugene Tirana, 30 vjeç, banues në Durrës. Ilir Ferhati, 34 vjeç, banues në Kukës. Elvis Qemaj, 52 vjeç, banues në Tiranë. Gëzim Gjonaj, 47 vjeç, banues në Durrës. Gjithashtu, janë ekzekutuar masat e sigurisë arrest shtëpie për shtetasit me iniciale GB, AK, BT, BI, BM, AM, EB, si dhe mas sigurimi, detyrim paraqitje për shtetasit me iniciale DS dhe AC. Hetimi i këtij rasti kriminal është iniciuar para një viti nga Shërbimi Diplomatik i Sigurisë në ambasadën e Shtetet e Bashkuara në Tiranë. Hetimet në lidhje me këtë grup kriminal filluan pas evidentimit të një rasti të shitjes së një pasaporte të falsifikuar amerikane në Tiranë dhe më pas u zgjerua dhe u zhvillua në një hetim të madh ndaj një grupi kriminal ndërkombëtar, dedikuar kalimit të palikshëm të kufive shtetëror, të falsifikimit të dokumenteve të ndryshme si karta identiteti, pasaporta, leje drejtimi, kartë shëndetësore e të tjerë. Ky grup kriminal, pasi siguronte dokumente të dyshuara të falsifikuara në Shqipëri, por edhe në vende të ndryshme si Kosovë e të tjerë, rekrutonte persona të interesuar me qëllim udhëtimin e tyre në drejtim të Shtetet e Bashkuara, Kanadas, Mbretërisë së Bashkuar e të tjerë, ku edhe gjithashtu u siguronin akomodimin në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, si bileta udhëtimi e të tjerë. Antarët e këtij grupi kriminal, dokumentet e dyshuara të falsifikuara i dërgonin në autobus të agjensive turistike, kryesisht në Itali, në Gjermani dhe nga aeroportet e këtyre vendeve, shtetas të ndryshëm tentonin të përdorin dokumentat e falsifikuara me qëllim arritjen në destinacionin e tyre final, Shtetet e Bashkuara, Kanada dhe Mbretërinë e Bashkuar. Nga hetimet e kryera ndaj këtij grupi kriminal, gjatë një viti janë arritur të dokumentohen disa raste të personave të kapur dhe të arrestuar në vende si Itali, Gjermani, Spanjë, Mbretëri e Bashkuar dhe konkretisht në aeroportin e Romës, Itali, është kapur një pasaportë e falsifikuar. Në aeroportin e Londrës janë kapur me dokumenta të dyshuara të falsifikuara slovake si pasaport, kartë identiteti, leje drejtimi, 2 shtetas. Në Gibraltar
është kapur me kartë identiteti italiane të falsifikuar një shtetas. Në aeroportin e Bilbao, Spanjë, është kapur me dokumenta të dyshuara të falsifikuar rumune një shtetas. Në Madrid janë kapur me dokumenta të dyshuara të falsifikuara italiane dy shtetas. Në aeroportin e Berlinit, Gjermani, është kapur me dokumenta të dyshuar të falsifikuar një shtetas. Në aeroportin e Barcelonës është kapur me dokumenta të dyshuara të falsifikuar një shtetas. Nga hetimet, ky grup kriminal janë dokumentuar veprimtaria kriminale në lidhje me kapjen dhe arrestimet e personave që kanë tentuar të udhtojnë nga Shqipëria për në Kanada dhe Mbretërinë e Bashkuar, ku dokumentat e dyshuara të falsifikuara dërgoheshin me autobusët e agjensive turistike si më konkretisht. Në datën 15/01/2020 është finalizuar operacioni Start, ku shoferit një autobusi të agjensie turistike ju gjetën dhe u sekuestruan në portin e Durrësit 12 dokumenta çeke të dyshuara të falsifikuara, pasaport, kartë identiteti, leje drejtimi. Në datën 23 janar 2020, në vendkalimin kufitar Morin, është kapur një shtetas me dokumenta të dyshuara çeke, ku kishte edhe pasaport, kartë identiteti dhe leje drejtimi. Në datën 26 janar, në aeroportin Nën Tereza, është kapur përsëri një shtetas me dokumenta të dyshuara të falsifikuara, pasaport sloven. Kjo organizat, gjithashtu, ka shitur dokumenta mbështetëse false për shtetasit shqiptar që donin të mbrinin pa viza në Mbretërinë e Bashkuar dhe në Shtetet e Bashkuara. Për të ndjekur dhe hetuar këtë rast, kryua task forca hetimore e përbashkët shqiptaro-amerikane e quajtur Joint Shield. Kjo njësi hetimore, e njohur nga partnerët amerikanë si njësi speciale Mburoja e Përbashkët, e përbërë nga Policia e Shtetit Shqiptar dhe Shërbimi Diplomatik i Sigurisë, ka qenë përgjegjëse për të gjithë veprimet hetimore dhe rezultatet e deritanishme. Dje nga kjo njësi e përbashkët hetimore, me mbështjetjen edhe të 300 punojësve të policisë nga gjithë vendin, u finalizua me sukses në kohë rekord prej 17 minutash operacioni për goditjen e të gjithë këtij grupi kriminal. Ky operacion i radhës tregon edhe një herë besueshmërinë e partnerëve dhe agjencive ligzbatuese brenda dhe jashtë vendit që kanë te Policia e Shtetit për të luftuar bashkërisht krimin organizuar dhe terrorizmin. Policia e Shtetit gjen sërish rastin të falenderoj për suportin, bashkëpunimin dhe besimin ambasadën amerikane në Tiranë dhe veçanërisht shërbimin diplomatik të sigurisë në këtë ambasadë. Tani ftoj agjentin special zotin Antonio që përshëtesë. Thank you, sir. Good afternoon, everyone. I'm going to make some comments of appreciation in English. First of all, I want to thank the General Director, Artie Veliu, as well as the Director for Crime Investigations, Tonin Votsai, for all of the support of the Albanian State Police to this operation and to the Diplomatic Security Service. Second, I want to thank the men and women of the Albanian State Police for all of their hard work, dedication, and commitment to this operation. Many units participated in this operation, and they all did an excellent job. But one in particular that has worked on this investigation, on Operation Crystal Eagle from the very beginning, is the men and women of the Joint Shield Special Unit. The level of dedication, commitment to this case has been fantastic and admirable. It is an honor to work with professionals like these, and I want to send them my thanks and appreciation. Thank you very much.